Dëshira për të blerë një shtëpi po vjen gjithmonë në rritje, por çmimet e larta po e bëjnë të pamundur blerjen e tyre me kursime. Për këtë arsye, qytetarët po i drejtohen gjithnjë më shumë bankave dhe institucioneve jo-banka për të marrë kredi për blerje shtëpie. Në 6 muajt e parë të këtij viti, sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, qytetarët kanë marrë 156.2 milion euro kredi për blerje shtëpie, me një rritje prej 73.6 milion euro krahasuar me vitin e kaluar, kur u morën 82.6 milion euro kredi për këtë qëllim. Ndërkohë vendi po përballet edhe me një paradoks, ku dhe pse ka një bum ndërtimesh që duhet të sillte ulje të çmimit, qytetarët po përballen me çmime tepër të kripura. Po sipas një raporti të mëparshëm të Bankës së Shqipërisë, çmimi i banesave në rang vendi shënon një rritje me 48.6% në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit 2013, që është edhe periudha bazë, ndërsa në Tiranë çmimet rriten me 46.7% në vitin 2020, krahasuar me periudhën bazë. Rritja e kreditimit për qytetarët për blerje banesash është stimuluar edhe nga normat e favorshme të interesit, si dhe kushtet e lehta që kanë aplikuar bankat për të dhënë kredi. Shtimi i interesit për të blerë shtëpi shikohet edhe si një mënyrë investimi në të patundshme nga qytetarët, edhe pse e blejnë atë nëpërmjet kredisë.